Një pjesë mirë e minutave të këtij emisioni të sotëm në ditën e bajramit I kushtohet pikërisht bamirësisë. Pak më herët folëm me drejtoreshën e organizatës Nëna dhe Fëmijët Lumtur, të cilët bëjnë punë të madhe për të ndihmuar qindra familje në nevojë. Ndihmojnë nga ushqimi e deri te gjithçka tjetër, natyrisht me ndihmën e vullnetmirëve që ndajnë nga vetja tyre për të ndihmuar familjet e tjera. Dhe patjetër që ndihmë të madhe në Kosovë kanë dhënë edhe mërgimtarët të cilët kanë kontribuar në shumë çka, e në ndërtim të shtëpive, në ushqim e shumë çka tjetër. Personalisht jam dëshmitar I punës së një organizate qeveritare në Norvegji. Para disa vjetësh patëm sjellë rrëfimin e aktiviteteve të ndryshme që ata zhvillonin në Norvegji, me ndihmën e mërgimtarëve shqiptarë dhe jo vetëm në të gjithë Skandinavinë që mblidheshin në aktivitete kulturore sportive për të mbledhur fonde dhe për të sjellur ato në Kosovë. Kjo është organizata Albanor dhe unë kam kënaqësinë që flas me Mexhit Merovcin drejt për drejt tashmë e që ndodhet në Norvegji e që përfaqëson Albanorin. Zoti Merovci, përshëndetje. Përshëndetje. Uroj që t'jeni mirë s'pari, me qënë se jemi në këtë kohë të vështirë dhe duhet pyetur për shëndetin. Mirë, jemi me shëndet, është e vërtet që gjindem në një kohë shumë të vështirë, I gjithë njerëzia gjindet në rrezik nga pandemia, ku unë përveti ndihem shumë një. Pra, s'keni pasur probleme në familje, ose edhe të shqiptartë, që I kini atje afer, a kanë qenë të gjithë mirë? Përgjithsi kanë qenë mirë, familje nuk kemë po të ashtë një të shumur, po kur polim për njerës tjerë, po të dhajmë zama dhe po të dhimë njerës, se ka tjerë që po ankojnë për I Covidit. Uroj që të mos kemë probleme shumë të më dha, natyrisht. Zotë Merovci, realisht ju keni folur për programet tona para disa javësh, keni rëfyër që Norvegjia e ka marrë shumë seriosisht këtë punën e pandemisë dhe ka pasur shtrëngime për të mbrojtur popullatën, apo jo? Është shumë e vërtet, kanë qenë të mbyllur dhe, po tash për momentin kanë në thu shumë njerë në Spanjë, në Kosovë, në Serbi, edhe po pritët shumë më rritë në umri tash më asë të këtëjmë nga pushimet se veç ka jenë këthy diso nga Kosovë dhe nga diso vende që jenë lejmu diso rosë, kanë fitu mu lejmu ka pak të rosë. Janë probleme këto pasi që vinë mërgjimtarë në Kosovë dhe këthejnë prapa atje, duhet të izolohen? Faktikisht duhet të izolohen, po e kanë lejmu, bili bashkë tët ka qenë nga zetë që vendet më të rrezikumet që janë Kosova, Serbia edhe Spanja. Prandaj edhe lutën që të bëjnë kujdesë qytetarët që na vizitojnë, bashkëqytetarët tanë që pas kthehen në vendet e tyre të punës e jetës. Zoti Merovci, po flisja për ndihmat e ndryshme që ju keni mbledhur atje dhe dërguar në Kosovë, I keni bërë një punë të veçantë dhe jeni lavdruar nga të tjerët për aktivitetet që keni zhvilluar atje si Albanor. A ka ndikuar pandemia në mbledhjet fondeve dhe në aktivitetet e kësaj organizate? Po, baki ka ndiku shumë me të tregut për tjetën që shumicën e seneve që kina aktivitetet nga u kanë dërprej për shkak të pandemis. Edhe me të tregut për tjetën nga kanë ndiku shumë negativisht. Për arsye se nuk mund të takoni, apo për arsye se janë prekur edhe aktivitetet tuaj të punës? Jo, edhe aktivitetet e punës jënë prekur, po edhe aktivitetet tjera që I këna po të sportive, në u kanë dërprej, se këna po të tërnire, këna po të koncerte, që në u kanë duhet me janë në luft, për shkak
për shkak të pandemisë. Me tregu me të nësivjet, edhe as me ushu s'ka mujt, edhe faktike si vetë që ka mujt me ndimu, kërë që këna me shumë bravo pa me këtu sene. Keni pasur planet që të organizoheni gjatë këtyre muajve, sigurisht? Po, këna po të plane se zakonisht na gjdo verë na e ndërtojmë një shtë një ose dy ndërtojmë gjdo verë, edhe po si vetë nuk ka postë, nuk e postë mundësi me dhe mjetë edhe faktikisht të mëtu asbetisht për shkoqet Covidit dhe faktikisht nga mitë shumë mbropa, në gjdo aspekt. Edhe në biznis temi privat, se tjeti në mirë që unë e kom biznisin në kufi, edhe atu është e bloku me kufini me Suedin, se Suedia është në një zone me rëzikshmja në rajon, edhe Norvegjia faktikisht e kam bloku të tanë, unë jam i morën pej Norvegjis, pej mishtejme Norvegjis që faktikisht nga kam bloku të tërsisht. Po, ju keni qenë nga donatorët më të mëdhenjë të Shoqata Albanor dhe e përmendë që bizneset tuaj e gjende në Suedi, ju e toni në Norvegji. Pra, praktikisht ju nuk mund të zhvilloni biznesin tuaj? Jo, faktikisht jemi total blokuma. Tash pra njëso dite i kanë hopër njëso pjesë tjera kufive për prova, po ka ndodhë që jënë shmu njerës të tash veç po folë në gazetë që ndoshtë edhe kanë me nbyllë dhe anej. Faktikisht nuk pritet njerë për moment nda shmu hopë në këta kufije. Dhe të mësë dëshmërisht, puna juaj ndikon drejt për drejt të fondet e Albanorit dhe rrjedhimisht edhe të vështirësit për të ndimuar familjet nevojtare që ju ndimoni vit pas viti. Pa, gjitha punë që në tjilëra, gjitha punë që në tjilëra, njëra me tjilëra në faktikisht edhe ndikon, edhe ajo ndikon. Apo planifikoni që mund të kryeni planet tuaja të Albanorit, apo si vjetë kështu është? Jo, si vjetë si shpëshjet, si vjetë dhe tjetë kështu, se nuk kemi ndelur disa shumë pak, po ju diska që nuk më rrinë asë një shpime maru që faktikisht si vjetë dhe të pauzojmë më mërmenja. Se edhe nuk dhe të mund të thojmë edhe faktikisht për si vjetë në kanë vendosë mos me ushu. Keni pasur të planifikuar ndërtimi e një shpije si zakonisht? Po, qdo, këto vitit e fundit zakonisht një shpije e këna po që e këna konë bo që këtë planë kështu, po si vjetë veç me vendosë që asgjë. Unë uroj që punë të shkojnë barë dhe Albanori si shumë organizatat të tjera të ketë mundësi të bëj punën që i ka vënë mision vetë vetës? Gjithë ketë dëshirë për se, ishola më shkori në arunë zotit që shqiptarëve ku të shjanë, e gjithë poplën njërzim e sa shojmë, sa shojmë që të shkojmë punë të matutje. Të lutëm ne emre tonë Europe Festën të gjithë komunitetit që keni atje dhe i përshëndet të gjithë e di që jeni një komunitet shqiptar i konsiderushëm dhe që keni mardhënje të mirë atje për qëfar ju lavdrojnë nga këtu. Falemderit shumë edhe ne që sa po të shqim një uru gjithë shqiptarëve ku të që janë edhe gjithë musiman me fejstën e Kurban Bajramit, edhe kësha potë që mirë përshëndet juve, pa kjo gjithë në stafin e realizmus në Senishit, edhe mirë falenderu se në këni përsjet në gjithë moment, në gjithë aktivitet, ishalla jemi mirë të gjithë, e ishalla vazhdoj me punoj me... Pa tjetër që po të falenderoj edhe njëherë shumë, gjithë mirat për ju. Falenderit shumë.